Zonja dhe zotrinë të nderuar, ju përshëndes dhe ju uroj mirëseardhje në minutat e emisionit Dyranë. Si çdo të martë në orën 21 të mbrëmjes kemi takimin ton. Kuftojmë sigurisht personalitetet të qytetit të Durrësit për të sjellë këtu vlerat e këtij qyteti të mrekullueshëm. Qyteti i Durrësit përbohet nga shumë personazhe, nga figura të shquara, nga emra të cilat i kanë dhënë shumë kontribut në pjesë të ndryshme zhvillimore këtij qyteti. Kështu do të bëjmë dhe mbrëmjen e sotme. Do të flasim për një personalitet i cili edhe pse nuk është në jetë, ka emër dhe nuk do të harohet kur nga kolegët, nga bashkëpunëtorët, po kështu edhe nga njerëzit që e kanë njohur. Në mbrëmjen e sotme ne do të flasim për mjekun, ikonën e mjekësisë që ka dashur ta përcaktoi dhe vlerësoi ftuari i mbrëmjes së sotme. Do të flasim për zotin Enver Kotori, mjek stomatolog. Për këtë qëllim kemi të ftuar në studion ton zotin Kaplan Manche, mjek kirurg maksilofacial. Përshëndetje zoti Kaplan. Kënaqësi të kemi në studio. Për të gjithë rishikuesit që na ndjekin, kush ishte doktore Enver Kotori? Doktore Enver Kotori, mjeku i shquar i rrethit Durrësit, me i background shumë pasur, duke filluar që nga rinia e tij. Enveri lindi në vitin 1932 në Shkodër, mbaroi arsimin 8 vjeçar në Shkodër, 7-8 vjeçar në Shkodër. Pastaj vazhdoi shkollën e mesme profesionale mjekësore politeknikumin mjekësor të Tiranës deri në vitet 1957. Pastaj fillon dhe periudha kur doktor Enveri fillon shkollën dhe studimet për në universitet, të cilat i kreu në Gjermani, në atakon Gjermani lindore, në qytetin e Leipzigut. Dhe nga vitet 1957 deri në vitet 1963 është periudha që përfundoi studimet, kthehet në Shqipëri dhe fillimisht fillon si mjek stomatolog në rrethin e Kuksit, ku aty punon afërsisht 2 vjet dhe pra kësaj periudhe kthehet në Durrës, në qytetin e Durrësit. Dhe këtu fillon aktiviteti i tij i mirë fill profesional si mjek stomatolog, ku më vonë doktor Enveri në bazë të specializimeve që kreu në Universitetin Shtetëror të Tiranës mori dhe një diplomë tjetër e cila në dakon falni ishte profesioni i kirurgjisë maksilofaciale pra në Universitetin Shtetëror të Tiranës. Pra doktor Enveri nuk ishte thjesht një mjek stomatolog, po njëkohësisht ishte edhe një kirurg maksilofacial. Kjo pak ashtu ishte prezantimi i doktor Enverit në linjat përgjithshme. Ndërkohë të nderuar teleshikues, zoti Kaplan Manche ka qenë i shëncënës i profesor Enverit, i ta quajmë kështu, po kështu edhe më mbrapa keni qenë edhe bashkëpunëtor, kanë qenë shok edhe miq, edhe koleg bashk, apo jo. Ndërkohë, çfarë spikaste më shumë tek Enveri gjatë marrëdhënies që ju kishit në bashkëveprime sipër? Në momentet që ne marruam shkollën, paraqitëm pranë poliklinikës dentare në Durrës, doktor Enveri nga vitet 1965 deri në vitet 1985 ishte drejtori i shërbimit stomatologjik të rrethit Durrësit, jo vetëm i poliklinikës. Kur personeli në të kohë ishte mjaft i madh dhe aty spikati përveç aftësive të tij mjekësore dhe aftësia e tij drejtuese për të organizuar këtë shërbim shëndetësor si që ishte profili stomatologjisë në gjithë rrethin e Durrësit. Gjë më spikator që kishte doktor Enveri ishte pasioni për profesionin e mjekut, korreksia e jashtëzakonshme në shërbim të qytetarëve të pacientëve dhe ndëshmëria e tij. Ishin tre nga virtytet më të larta që kishte ky njeri. Për sa i përket anës profesionale, doktor Enveri përveç se vazhdimisht studionte, sidomos literaturë gjermane, bënte edhe punime shkencore në lidhje me pacientët në profilaksin, në mjekimin e cmurve në sektorin e stomatologjisë për gjithë rrethin e Durrësit. Enver Kotori, përveç studimeve që bënte,
kishte edhe një avantazh shumë të madh se ishte i papërtuar. Ishte i papërtuar. Shumë kohë punonte në spital, kthehesh, punonte me pacientët, drejtonte klinikën, drejtonte gjithë shërbimin stomatologjik të rrethit. Ishte njëri pa lodhur. Karakteristika kryesore thashë dhe pak më përpara ishte korreksia e pacientëve. Kishte një sjellje shëmbullore. Kishte një komunikim perfekt. Kishte një komunikim me të gjithë punonjësit që kishte dvarësit e tij. Si me mjekët e ri, ashtu dhe me mjekët e vjetër. Me mjekët e vjetër, të cilët ishte kolegë, kishte punuar një jetë tanë, i respektonte dhe nuk ndante asnjë moment nga ata. Për sa i përket mjekëve të ri, sidomos klinika dentare në atë kohë kishte shumë doktoresha të reja që marronin shkollën, i mësonte, i edukonte në kuptimin e mirësjelljes pacientit, e mbarvajtjes të ambienteve, e mbarvajtjes të aparaturave. Ishte jashtëzakonshëm. Ishte një njeri që ndërhynte në çdo lloj pozicionin në punë për mjekun, për ta nxjerrë mjekun sa më pa, sa më të rregullt, sa më korrekt. Këto ishin veçoritë që rralli kanë mjekët tutje ne. Në rreth viteve 1974-76, ishte periudha që ne marrëm shkollën, ishim i brez. Enveri na fliste vazhdimisht. Na fliste vazhdimisht që ne duhet dashuronin punën. Përderisa se kishim marrë këtë profesion, dashurim punën dhe na ndiqte në çdo hap të vepëtërisë tonë si mjek, për kualifikimin tonë, na çonte për specializime, na çonte në Universitet të Tiranë për specializim, na çonte vazhdimisht për trajnime, ishte i papërtuar. Donte që çdo njëri ta ndihmonte. Dhe më kryesore që ishte, donte që gjithë personeli i klinikës të ishte një shembull në mjekësinë në rrethin e Durrësit, dhe faktikisht u ishte. Edhe kolegët e tjerë mjekë të përgjithshëm ose mjekët e spitaleve e njohin shumë mirë doktor Enverin. Për këto cilësi, të cilat po i themi sot që e meriton të ta përmendim. Pa. Kjo ishte më kryesorja. Shumë kryesorja. Pra, në marrëdhëniet e ti me kolegët, spikaste dhe bashkëpunimi, le ta themi kështu, cilat ishin nismat që ai ka ndërmarrë së bashku me kolegët e tij, si gjithmonë për një shërbim sa më cilësor ndaj pacientëve? Nga nismat më kryesore ishin nismat në drejtim profilaktik dhe në krijimin e një reparti i cili quhet reparti i trajtimit të dhëmbëve të fëmijëve të vegjël. Si reparti i fëmijëve të vegjël. Aty doktor Enveri në atë kohë ndikoi shumë në mjekimin profilaktik të fëmijëve. Duke hapur në çdo shkolla kabinetet, duke punuar me dobëdëshmëri, njëkohësisht duke u ndihmuar dhe nga mjekët e tjerë të vjetër që kishte bashkë udhëtarët e vet, siç ishte doktor Akil Blaca, doktor Piro Qerimi, doktor Fiqeriti Lallisi, ishin një kaqe mjekësh në momentet që ne e majmë mend që kemi arritur në punë, që ishte me të vërtet për të u admiruar. Shkonin shumë mirë, ishin si vlezër, punonin bashkë edhe mas punës e vinin bashkë. Dhe nga ana teknike profesionale, doktor Enveri ishte një specialist shumë i mirë, nuk punon të thjesht, e përmënda dhe për para si dentist, ishte edhe një kirurg shumë i mirë, kirurg maksilofacial. Trajton të shumë mirë në atë kohë smunjet e infekcionet të ndryshme të dhëmve dhe rrethnoflave. Mjekon të shumë mirë, po në atë kohë që ishin shumë vështira për të mjekuar traumat e ndryshme të fityrës, si dhe në mjekimet kirurgjikale për protezime, dhe më për vendosjen e dhamve, për këtë kriste noflat, si, i kishte djafësit dhe zakonshme, plus kishte janë ta shumë të madhë si shkolla që kishte marru në Gjermanisht, një shkollë shumë me kompletuar, dhe kishte një bagaj si teorik dhe praktik shumë të madhë. Paka shumë, këto ishën virtutet e doktor Enverit. Me të thënë drejten, ne kemi qenë tri, kemi punu shumë koma atë, ne jenë nuk e ndigjuam edhe doktor për shumë që të prishti fjallorin, të nxesh me kolegët, me pacientet u flitesh fjallë. Nuk bësh fjallë kur, nuk nxesh, nuk mëzitesh kur, gjithmonë thoshte pacienti ka drejt, përveç të trajtimit që i bonte në spitale ose në ambulancë, mas ditën që ose një operosh i shkonte pa tjetë në shpita, shikonte,
interesohesh, na mëson të netrive si duhet për kujdesimi në një shkallë më maksimale për të arrit të pacienti besueshmëri më të madhe. Më kishte ca aftësitë zakonshme si njeri. Po. Të gjitha vitet e jetës së tij ja kushtoi këtij profesionin, ndërkohë që ishte jashtëzakonisht i dashuruar, i apasionuar pas tij. Përveç se ishte shumë i apasionuar mbas këtij profesioni, doktor Enveri kishte edhe disa pasione të tjera. Pasione të tjera, siç ishte për shembull deti. Doktor Enveri rrinte nga një familje që jati kishte punuar gjithë jetën det si kapitan anije, e dashuron të detin, dashuron të shumë letërsin, njëkosisht dhe ishte një prind super shëmbullor. Punon të bashkë me nusën, në poliklinik, nusja e vetë Bukuria Kotori ishte një laborante ose një teknike për bërë në dhëmëve, për e themi këshu një gjithë popullore, laborante ortopede, dhe a ishte një gru shumë e rallë. Ishin kopje njëri tjetër të dy. Ishin njëre s'pa fjalë, punon rrëth 20 vjetë në të klinikë, një personel shumë të madhë, dhe asnjëherë nuk pati rasin më të vogël që këta si qift të kishin një problem, si me kolektivin në shu dhe me pacientët. Ishin njëri, ishte një familje, kishte një familje shumë shumëllore. Pra dy profesionistë të cilët kanë mësuar respektin e themi kështu jo vetëm të pacientëve, pjesë e qytetarisë së Durrësit, por edhe të kolegëve dhe të bashkëpunëtorëve të tyre. Këto nuk janë fjalë që i thotë për shkak një mjek që ka punuar vazhdimisht, po ky është menimi i 100% e personelit që ka punuar te klinika. Po. Tek poliklinika stomatologjike në Durrës, drejtoria që drejtonte doktor Enveri, mbulonte gjithë rrethin e thashë më përpara dhe kishte klinika dentare në çdo skaj të rrethit Durrësit, në çdo fshat. Po. Dhe vazhdimisht ky kontrollonte, jepte orientime, i këshillonte mjekët se shumica e mjekëve në atë kohë ishin tri, domethënë ishte njëri i zakonshëm. Ndërkohë që nuk mjaftoi besoi edhe nga ana studimore shkencore, duke qenë se stomatologjia është një degë, le të themi shkencë mjekësisë, e cila vazhdon përparon me më të rejat. Përveç Universitetit Shtetëror të Tiranës, flasim në ato vite, para viteve 90 gjithmonë po flasim, ishte i vetmi qytet Durrësi dhe Elbasani që në mënyrë më sistematike gjatë vitit bëshin seminare, bëshin kongrese, gjithmonë për ngritjen tekniko-profesionale të mjekëve. Dhe Durrësi spikaste në këtë drejtim. Dhe ishte merit kryesisht të doktor Enverit. Doktor Enveri ka bërë shumë punime tekniko-profesionale në klasit në altë, ka shkruar shumë, sidomos për traumatologjinë e dhëmbëve, të noflave, të fytyrës, njëkohësisht dhe ka bërë disa punime për infeksionet ndryshme të gojës, si dhe disa punime shkencore në lidhje me trajtimin e disa format ndryshe të tumoreve që shfaqen në regionin maksilofacial, në nofla, në mishë të dhëmbëve, në gjuhë, në gjendat e pështymës. Ishte mjeku shumë i kompletuar. Unë nuk di se jam gjendet ta përshkruaj aq mirë të gjitha të forcë, gjitha të vendosmëri që kishte doktori për aq përkushtim të madh për punën që kishte. Nuk e shpreh dot me fjalë. Doktor Kaplani, juve thatë që mjeku Enver Kotori vinte nga një familje e cila nuk ishte dursake, apo jo, a i kishte lindur në Shkodër, Doktor Enveri kishte lindur në Shkodër dhe rreth mbarimit të shkollës fillore familja transferohet në Durrës. Në Durrës, po. Dhe ja ti merresh vazhdimisht me dedin, ishte kapitan, Mehmeti, e njëri gjithë në Durrës. Mehmet Kotori apo jo? Kotori. Njëri shumë i nderuar, to unë nuk kam pat fatin ta njoh. Po mbas dhanave, mbas bisedave të ndryshme me kolegët e mi, me njerëzit e afërt të Enverit, me qytetarët e Durrësit, ai djalë kishte dalë nga një familje shumë fisnike. Po. Shumë fisnike. Kjo është i gjithë. E donte Durrësin, kjo ishte e gjithë pyetja ime. Enveri donte Durrësin, disa herë Enveri në vitet e para kur kthehet nga jashtë dhe kur kthehet që fillon punë Durrës pasi kthehet nga Kuksi ku punoi 2 vjet si mjek i thjesht stomatolog, pati shumë raste propozime që
punonte pran katetës universitare në Tiranë, po nga dashuria që kishte për qytetin e Durrësit, asnjëherë nuk i shkonte mendja që mund të largohesh nga ky qytet. E dashuronte Durrësin. Ndërkohë, në komunikimin që keni me kolegë të brezit tuaj, njëkohë si ishte edhe bashkëpunëtor, le të themi, ose ishte nxënës të profesorit, e kujtoni atë ndonjëherë ose ndonjë batutë të tij ose ndonjë moment që ju ka ndihmuar, që ju ka qenë pranë? Ne, me thënë drejtën, jemi një brez tashti që edhe ne pak a shumë po shkojmë, nuk jemi më të ri, po siç janë për shembull doktor Bangjela Leksi, Korado Kotri, disa doktoreshe që janë po moshën tonë. E kujtojmë vazhdimisht, Enveri ishte një njeri që po flas gjëra thjeshta jashtë profesionit, kur hynte në klinik, nuk shikonte as masën e djathtës. Nuk shikonte çfarë muhabeti bën ta, çfarë muhabeti bën ata. Ky mjek nuk sillet mirë, ky mjek ishte vazhdimisht, ishte si i prind për atë klinik. E ndërtoi vetë. Atë lloj shërbimi Enveri e ndërtoi vetë, bashkë me mjekët që përmendën përpara, doktor Pirën, doktor Akiun, Fiqiriun, kanë qenë mjek shumë, flas për këta mjek se kam pat edhe disa mjek që kanë qenë më të vjetër se këta, po unë që nuk kam pat shansin të arrijat punoja me ata. Unë po flas për këtë kontingent mjekësh, cilët unë i njofta dhe punova. Mësova dhe punova me këta. Pa. Ndërkohë që edhe ju numëroni jo pak vite, doktor Kaplani, në këtë profesion, si keni ecur deri më tani në profesionin tuaj, në sa vite? Profesioni i mjekut në përgjithësi është profesion i vështirë. Duhet ta pranojmë shumë i vështirë, thjesht se duket në aparencë shumë i bukur. Kur je i ri, ke nevojë thithës shumë. Thithësh nga libri, thithësh nga praktika, të formohesh si mjek. Dhe nga eksperienca ime, nga eksperienca e mjekëve të ri që po mësojmë tashti, një mjek kur del nga bankot e shkollës, paktën duhet një 4-5 vjeç të ri afër një mjeku i cili ka një stazh pune të konsiderueshëm që t'i japi diçka atij që ta drejtojë atë, ta fusë atë në linjë. Po çdo gjë vetëm me vullnet dhe me punë, me asgjë tjetër. Vetëm me vullnet, me studim dhe me punë. Nuk mund të bësh mjet. Po që më ne madh. Po nuk u përkushtove punës. Po nuk u solle mirë me pacientin që është kryesorja. Domethënë është një nga armët më të forta të mjekut. Përveç ngritjes ti me tekniko-profesionale, është dhe arma komunikimit me pacientin. Po. To lloj veçorishi do të kemi, to na i dha ne, për shumë doktora Enveri dhe doktorat e vjetër që punuam ata. Po, mjekët e ri duan shumë punë. Duan shumë punë që të arrin, që të bëhen dhe më taftë se ne. Se ky është gjithë qëllimi, të bëhen më taftë se ne. Sot ka avancuar në mënyrë shumë shpejt teknologjia, metodikat e ndryshme të punës, mundësia shumë e madhe. Tash çdo mjek mund të specializohet në Shqipëri, mund të shkojë shtetit, mund të shkojë në klinikat më të mira europiane, në klinikat më të mira të botës, vetëm dëshira, vullneti dhe sakrifica. Vetëm shumë mund të bëjnë mjek të mirë. Kjo te i këshilloj unë mjekëve. Le të shërbej edhe si një mesazh, le të themi. Ndërkohë që profilizimi juaj, le të themi, në fushën e mjekësisë, cili është edhe si ka përparuar në këto vite? Unë kam marrë fakultetin e mjekësisë 76-ën, në degën stomatologji. Kam punuar si mjek stomatolog 2-3 vjet, pastaj jam nështruar një specializimi të kirurgjisë maksilofaciale pranë Universitetit Shtetëror të Tiranës, ku u diplomova si kirurg oro-maksilofacial që quhet. Dhe të gjithë periudhën deri në vitin 90 ja përkushtova këtij lloj specialiteti, dhe kirurgjisë maksilofaciale, e cila është një disiplinë shumë e gjerë, do shumë punë dhe shumë vullnet për të arritë, po më modesti mund them që ne kemi botë detyrë. Kemi botë detyrë. Mas se periude, dolëm mjek privat, nga reforma që u liberalizu tregu, njëkosisht kam punu të gjithë të ko part-time spital, në spitalin Renal Durrësit, është një eksperiencë e bukur,
Po shumë e gjatë, shumë e lodhshme. Shumë e lodhshme, e bukur. Tashi s'u flasim më shumë për veten se. Po, e drejtë jemi mbledhur për zotin Enver. Ju e jetoni Durrësin me të gjitha të mira dhe të këqijat e tij. Ndonjë këndvështrim për këtë qytet të bukur bregdetar, cili është mendimi juaj? Zhvillimi, urbanizimi, turizmi, arkeologjia, gjithçka që përmendet në atë termin Durrës. Durrësi është një qytet që është një thesar i madh si nga ana e historisë. Historisë vjetër, e lashtësisë, e gjithë saj periudhe që përkalojmë, ka progres shumë madh, si që ka dhe gabimet maja shumë. Urbanizimi është një problem shumë i madh. Infrastruktura jo e mirë, urbanizimi jo e mirë, janë probleme që përkalojmë. Pa, janë si janë probleme tranzicionit, themë se Shqipëria doli nga tranzicionit, ta shtetë themë se të eci më mirë. Dhe duhet përmirëson me vazhdimin e kohës, apo jo, sepse në syrin intelektual gjithmonë kërkohet shkuarja drejt progresi dhe zhvillimit. Durrësi ka probleme, maja, infrastruktura, urbanizim, me gjithë se është punu shumë, vazhdojnë punohet, po ka nevoj shumë. Ka nevoj, shumë. Ka shumë nevoj. Ta rrimat të standart që i kërkojmë ne vetë, si intelektual, poplit që kërkon, jemi pak mëra, pa do thecim që më shpetë. Më shpetë kapim kohën e umbër. E drejtë. Zoti Kaplan, unë falenderoj për gjithçka tham në këtë studio, sigurisht duke ju referuar figurës për cilën nishim bledhur sot, zotit Enver Kotorit. Falenderit për jeshtë në fëtut. Të nderuar të reshikues, ne kishim tëftuar në studio zotin Kaplan Manqe, mjek kirurg maksilofacial këtu në qytetin e Durrësit, te për njohur për profesionin e ti, nërko që ka qene dhe ishë në zënës, mëteje dhe kolegë dhe bashkëpuntor me zotin Enver Kotori, personajin, personalitetin mjekun për cilin ishim tëftuar këtu në studio edhe zotin Manqe. Ndajemi këtu bashkë, sigurisht duke ju falenderuar për vëmundjen që nga kushtuat, minuta kofshim.